Prej atij njeriu mu më dukte Kavaja parajsë. Gruaja pa burrin jeton pa kuptim si në ajër. Që ka shumë e vështirë. Po s'mua më veta. Që kur ka vdek burri, Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim, unë do shkoj në qytetin e Kavajës, do të hap dritaren për një 72 vjeçare me emrin Xhevaire Arapi, e cila do denoncojë një problem madhor që ka me komshin e saj. Por përveç këtij problemi madhor, kjo 72 vjeçare ka humbur nga kjo jetë edhe bashkëshortin dhe dhimbja është e dyfishtë, ku në këto 5 vitet e fundit jeton e vetme dhe e ndjen mungesën e tij. Do e hap dritaren për ta dëgjuar me vëmendje denoncimin dhe rrëfimin pjesë nga jeta e saj e kësaj 72 vjeçare me emrin Xhevaire Arapi, kështu që e përshëndes me njëherë. Xhevaire, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, unë tashi jam në Kavaj, po ju flas nga Kavaja. Zemër, sa vjeç je? Unë jam 72 vjeçe, po 72 e kam vështirë ta tregoj çik moshën se më vjen keq kur e tregoj. Je shumë e re, je e re. 72 vjeç, je e re për të menduar fundin. Që kur ka vdek burri, jetoj kot Odeta, po e pate ty çoq maje e puthe 10 herë ditës të ngoje fort se gruaja pa burrin, që ka e kot, jeta pa kuptim, jeton pa kuptim si në ajër, si në ajër, edhe thuj që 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 jetë pse sa do në pa burri kështu, po ta kisha di që ishe kaq e idhur s'isha martu fare. Drejt me thonë, po unë nuk kisha kaq e fëmijëve, se nuk du t'i stresoj. Këto 5 vite që... Përjetoj shumë keq edhe të, përjetoj shumë keq edhe të, se unë lash Durrësin dhe erdha Kavaj vetëm për atë njeri, se ka qenë njeri për krym, ka qenë stomatolog burri im, po njeri për krym, një të metë s'ka pas, një të metë, ja të pyesësh Kavaj se kush ka qenë burri im. E dashur Xhevaire, këto 5... Të njerëz dhe një dhiqe, një dhiqe s'i merrte si pranote, një kupon në hoxha. Një dhiqe nuk i merrte, aq njeri i ndershëm ka qenë ai, ka punu gjithmonë në ndërgjegje, doli në pension, por ne u vra shpirtnisht direkt infarkt i ra, sepse shokët e vet vidhshin vegla dhe blen kabinet dentar e ushtru profesionin kur u bë ky ndërrimi i sistemit, ai nuk e ushtroi profesionin dhe ra direkt infarkt, para infarkt edhe që atëherë ai u dëmtu komplet derisa vdiq. Kështu. Se e kalum shumë rëndë familjarisht Covidin, shumë rëndë. Shumë familjarisht. Ka qenë një periudhë e vështirë ku shumë... Pesë që asaj kohe. E dashur Xhevaire, me sa kuptova, këto 5 vite pa bashkëshortin kanë qenë të vështira për ty dhe akoma nuk je ambientuar e vetme. Nuk ambientohem, më. E kam të madhe shumë. E dashur, Shumë. të të them diçka. Unë jam shumë herë më e vogël në moshë se ty. E kam bashkëshortin, nuk i dihet të ardhmes time, do iki unë para apo ai pas meje, por E ka shumë e vështirë. aktualisht unë kam mami vetëm, edhe unë kam 10 muaj që i kam humbur babin nga kjo jetë, dhe kam mami vetëm, e shikoj që dhe ajo e përjeton. E përjeton, dhe që? Por, ajo ka mbledhur forcat. Ne fëmijët i kemi folur që kjo është jeta dhe duhet të pranojmë edhe humbjet. Po, Deta, unë nuk kam gocë, edhe nuk kam e që ta heq një mërzitje, një stres, unë kam çunat, çunat i kam shumë të mirë të edukuar, sjellshëm, po nuk kam muhabet edhe nuk i stresoj dot se kam problemet e veta, nuk i stresoj dot. Dhe je vetme dhe dhimbje nuk e me këta ndash. S'kam fare. Se edhe disa hera them se jetë është kjo të hudhem nga balkoni. Jo. E kështu thotë disa hera. Xhevaire, të lutem. Por ati burri thot, kështu thot me disa hera, nuk e di e hum komplet. Xhevaire. Shumë keq. Se nuk po jetoj as atje në shtëpi, se atje kam motrën për shembull dhe heq i mërzitje shkoj se edhe mu ka vdek mama, baba po se po, ka vdek dhe një vlla. Edhe kështu që kam motrën të paktën e heq i mërzitje, po ku të jetoj, ku të shkoj atje? Xhevaire. Ku të Mos i mendo këto gjëra se jeta është e shenjtë. Na i ka dhënë ai lart dhe do na i marrë ai lart. Po, po, po. Mos haro. Ke nipër dhe mbesa? Kam vetëm një çunin e çunit, mesa nuk kam. Vetëm a gocën e vllait, po e kam atje në Durrës, gjithë njerëzit. Por nipi jeton në Shqipëri apo në Itali? Këtu, këtu. Po mirë, ti paske një gëzim, një lumturi që e, kujdesesh ti për nipin. Po. Pa ai, Unë e kam rritur pak. pa ai, Unë e kam ai rritur. të jep jetë ty. Po, më jep, nuk diskutu, bi, nuk e ke ide, më së thënë që e du ma shumë se kalamajt e mi, se e kam rritë vetë, po, kishe qenë i qik gost, me ite i qik mërzitja, po prap jam e lumtur që e kam. Po mirë, që keni familje që vetëm djem lindni. Edhe ti dy djem dhe fëmijët djem, por prap të paktën një pjesë të mirë të kohës e zë me nipin, për të kaluar këtë dhimbje, për të ambientuar, për të mësuar humbjen e bashkëshortit dhe për të bërë e fortë. Sepse janë dhe dy fëmijë të tjerë që duan ta kenë nënën aty. Po, me Odeta, po, hajde mësuj mu. Hajde mësuj mu. Prandaj të them, jepi pak forca vetes, stakoje trurin, jepi forca vetes, jeta është më e shenjtë, shëndeti, trupi jon, jeta jon, lumturia jon, mirëqenia jon është gjëja më e shenjtë përpara gjithçkaje. Kështu që mendo pak për veten tënde. Ashtu është, po hajde mësuj mu që e kam të madhe shumë, shumë. Ata s'më ka ikë, ajo nuk ikë, por kundazi më hy ma tepër. Xhevahire, bashkëshorti sa vjeç vdiq? 79 vjeç. 79 vjeç. Po. Ka jetuar, mendoj që ai ka jetuar. U bë baba, u bë gjysh. Ti ke qenë pranë tij, keni qenë të lumtur, i ke dhuruar dashuri, i ke dhuruar dy fëmijë. Mendoj që ai ka shkuar atje lart i lumtur dhe ti je këtu në tokë për të vazhduar jetën dhe për të qenë e lumtur. Pa ate jam kot, Odeta, jam kot pa ate. Pa ate jam kot, Odeta. Jo, pyet mamin tat, po të ka ty ajo për ne, po mos ti kishe gjithë çuna, sa të madhe ta kishte ajo. Mos miqet nga mendja. Por gjithsesi jepi pak forca vetes dhe mos më thuaj që pa atë nuk jetoj dot. E kuptoj që dhimbja është e madhe. Nuk jetoj dot, Odeta, e kam shumë vështirë, nuk e di pse. Gjithë kështu më thonë, pse dhe kur dal kështu, kur dal pazar që më shohin shoqet me lot në sy, kur shoh atë pazar, më plas do deshe dhe vjen e turp rrugës dhe fshi. Bile një ditë e dje pardje një shoqja ime po më shihte, po dilja nga poliklinika se shkova për të marrë tensionin dhe për këtë skoliozën atje dhe për ilaçet. Edhe ça ke ku më njofti, ça ke më tha mu, po ke pati mu më plasë edhe me një herë, më bë, budallaqe, për gjithë vetë, tha mos u bë kështu, tha, e ti si e bo, tha ishe nxi, që këtu e këtu ishe nxi. S'ke faj ti, thosh se ti e ke i gocë e heq mërzitjen, po unë që ta heq mërzitjen, e që ta heq më. E dashur Xhevahire, ju keni jetuar shumë vite bashkë dhe sigurisht një jetë të tërë e ke ndarë me të ndjerin, me bashkëshortin tënd. E kuptoj që dhimbja është e madhe, por mundohu të dalësh, të shëtisësh, të dalësh me mikeshat e tua të pish një kafe buzë detit, mundohu që dhimbjen ta kthesh në forcë. Dhe të mos dorëzohesh, nuk je as e para as e fundit, në jetë ne vijmë dhe ikim, kjo jetë është kalimtare. Këtë gjë duhet ta pranojmë, nuk i shpëtojmë dot vdekjes. Gjithçka e mund t'i shpëtojmë në jetë, vetëm vdekjes nuk i shpëtojmë dot. Jo, nuk i shpëtojmë dot, po se mendoj që kështu Odeta, vetëm kështu nuk e mendoj që jeton, nuk e di, jeton këm kot fare, ku t'ju s'pasa kuptim jeta. Më mirë mos kisha le fare, i kështu flas disa herë vetëm të nëse më mirë, më mirë mos kisha le mi, më mirë më mirë mos kisha le fare. Xhevahire, por ato gra që ju vdes bashkëshorti dhe i lë në moshë të re nga 30 vjeç, 40 vjeç. Jo, unë i kisha dhënë fund jetës, thash unë, ti i Jo, po jo, ato e kanë vazhduar jetën dhe janë bërë të forta, dhimbjen e kanë kthyer në forcë. Të paktën ti kalove një jetë të tërë me të. Mendo edhe anën pozitive të gjësë. Kështu që nëse do që ka vajë, unë ka vajë nuk visha kur, unë qashja kur visha dhe ke dajet e mi këtu disa herë dhe qashja thosha do iki nuk rritot, po prej atij njeriu mu më dukte Kavaja parajsë. Drejt me thonë. E ke dashur shumë. Shumë. Me dashuri jeni njohur? Një ashtu gjysë për gjysë. Shumë, ka qenë njeri për shkrum, Odeta ka qenë shumë njeri i mirë. Një gjë mangut nuk do kishte, nuk ishte. Por ja, ai të ka lënë kujtime kaq të bukura, që ti i ke në mendje, në zemrën tënde dhe nuk do i harrosh kurrë. Për ne nuk e harroj dhe e përjetoj keq shumë, vetëm nga kjo. Ndoshta mos kishte qenë ashtu, ndoshta edhe s'mund të më po prap prap, që ka shumë e vështirë. Kudo që shkon, nuk e ke autoritetin më, nuk e që ke qenë, shifesh me një sy tjetër, me fjalë që po të isha me burrin, shkojsha derë në derë, do gjesha në një zgjidhje, kurse kështu hamin. Por mos e... Pa burrë që kjo puna ma do mere me këta. Më kupton? Jo vetëm për mua, po dhe për tjerët. Mos e mendo kështu. Mos e mendo kështu dhe nëse është kështu mos mendo ça thot bota. Shiko veten tënde, shpirtin tënd, mbaje në zemër me kujtimet e bukura që ai të ka lënë dhe gjej forcën për ta përballuar këtë dhimbje dhe për ta pranuar humbjen e tij. Se kjo dhimbje, dhimbja e shtëpisë, dhimbja e fëmijëve mu po s'mua, po s'mua më këta. Gjithë kështu më thonë gjeve, kujdes se paralizohesh, edhe nuk ka kush të bën shërbim, thonë. Po thot, nuk, se vetëm televizioni tuj, sidomos emisionin tat që jetë në orën 4, unë vlej çdo punë. Pa gjurmin, emisionin. Mirë. Nuk po për vetare, sy ty edhe për shpirtin që ke ty bravo të qoftë, që punon me hakikat ta më për zi, për hallet dhe problemet e njerëzve. Bravo të qoftë, se dhe tjetri që vjen ka një hall. Patjetër, çdo kush që vjen ka një hall për të denoncuar. Ka probleme dhe i ka dhënë fund jetës, se kështu nuk e di, nuk Një kështu më ka thonë mendja, i shkofsha burrit atje. Jo, të lutem, të lutem, të lutem, jo këto mesazhe. Jo këto mesazhe sepse të pi diçka i them, po veç të nxjerr shpirtin ndoshta, ose të më nga balkoni, po pra, pa, ku do t'i lej fëmijët, pra mos pra Zoti atje, ku do t'i lej fëmijët, to ka nevojë për mua për shërbim. Të lutem, të lutem, Xhevahire, të lutem, të flas si nënën time, mos i mendo më këto gjëra, të lutem. E po, gjithë këto halle, gjithë këto strese, mjo Odeta. Të lutem, gjithçka është si e perceptojmë ne në tru. Nëse ne arrijmë që të perceptojmë ndryshe gjërat, më të lumtur, mo mendo ndryshe. Mendo ndryshe dhe gjithçka do zgjidhet. Po, sepse kjo shpia është e çunit, unë nuk rri dot te shpia e Durrësit, se bashkim familje kam me djalin që kam Itali dhe shpia është i atij. Kupton? Edhe rri bashk atje në Durrës. Mirëpo, çunin e kam të divorcum, edhe për shi për të shi, pa mu rregullu, pa mu heq ajo, ajo sanduiçi atje, ajo, pa u prish, si quhet, se na kalon që Covidi, objekti, unë nuk shkoj dot Odeta sepse më hypin dhe më vjedhin. E dashur Xhevahire, do ndalemi këtu sepse ti më dërgove një mesazh dhe kërkon të denoncosh një problem që të ka ndodhur me shtëpinë tënde në Durrës. Po. Çfarë ka ndodhur konkretisht? E ke konfliktin me fqinjin, me komshinë? Po, me komshiun poshtë. Është nga fshatrat e Lushnjës dhe ka ble dhomë me kuzhinë ke kati i parë i pallatit. Në çfarë lagje të Durrësit? Lagja numër 6, rruga Jogjin Guza. Po. Unë atje banoj Odeta në kat të dytë. Ky është në kat të parë. Përpara këtij ka qenë një familje tjetër korçare, por shumë e edukume, shumë e, me vërtet që janë me edukatë, me kulturë. Absolutisht asgjë nuk bënin. Fare, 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 fare. Erdhi ky nga anej, se i qep edhe borri ata peshku, përfitoi nga rasti se unë e kam pas me shumë probleme burrin. Edhe më vdiq nga Covidi, e zuri shumë rëndë se ka qenë me zemër i operum me aparata pacemaker, nuk i shkonte mirë sepse kur e operun, doktorët ja vunë zemrën tavolinën dhe i thonë që një dëgjo. Ky është i marum ke zemra. Po ne do bëjmë tonën, do t'i vëmë aparatin. Atë e ka n'dorë Zoti, thonë, mos tani edhe kaq. Edhe e përfitoi nga rasti që ne rrishim po në Itali, nuk rrishim këtu në Shqipëni, flas realitetin si fëmin teme, pa rrena, komplet kështu siç është. Ai përfitoi nga rasti, korruptoi të fuqishmin e lagjes, kryetari që është u shkarku se u shkarku se unë nuk kam dhënë televizor pa fol, pa e thonë këtë gjë me emra, mirë po njeriu e mirë ku se don, po t'ishin e majshin. I shkarkun kryetarin e njësisë administrative të lagjes numër 6 edhe nën kryetarin Lutfi Dervishi dhe Ilir Ngrecin, shkarkun edhe Dorian Memën inspektorin e IVT-s edhe kryeinspektorin dhe inspektorin, kështu që këto korruptoi ai. Edhe Elvis Pengilin ke kadastra. Vetëm këto ka korruptu nga kjo, edhe Po pas ka korruptuar shumë njerëz, ai njerëzit më të rëndësishëm në atë kohë në Durrës. Po, sa që ky thot këtë nuk e këtë ndërtim thot i shko ku dush se prish as Edi Rama se unë kam dhënë shumë lek për to. Do ta shohim do prishet apo s'do prishet. Po, ndalemi pak. Ndalemi pak dhe ma trego. Ai ka bërë një ndërtim pa leje. Po, ka bo një objekt pa leje dhe e ka mulu, po pa leje. Unë e kam të faktume, ta them unë, se edhe e ka mulu me sanduiqe. Po sanduiqja është e trashë, do me thonë është e mushme. Edhe e ka njit, është me njit se ke muri, po ajo ka shumë peshë që ma dëmton shtëpinë komplet. Edhe murin, se suvatimi i hollë është i murit, edhe ka bo 10 metra të gjatë, se unë kam tre dhoma kuzhinë atje dhe dhe nga balkoni deri në fund të penxheres, se kam katër penxhere, është sanduiqja e vume që unë nuk lëviz dot, nuk shkoj dot atje sepse më vjedhin, më hypin aty kollaj fare dhe më vjedhin. E para, e dyta. Banjot, dhe palla, apartamentet i kam banjot mrena, apo jo? E qartë, po. Mrena. Po. Që është hapësirë publike që thotë Edi Rama, edhe ashtu është. Është oborri i pallatit që ne jetojmë në komunitet hapësirë publike. Po, është e Si që ka- përbashkët për Është e komunitetin. përbashkët. Unë kam blerë tre dhoma kuzhinë, motra ime po në atë pallat tre dhoma kuzhinë dhe garazh, edhe vllai im po në atë pallat se është në lagjen e mamës teme kur kam qenë gocë, edhe mama ime ble këtu të qenë mama se jemi gjithë bashkë, edhe e blem. Vllai im ka ble katër dhoma kuzhinë, kështu që ne jemi tre pjesëtar që më tepër kemi ne sipërfaqe se kanë gjithë ato pallatin. Bëhet fjalë për pallat të ri, të ndërtuar. Pallat, po, sot e 20 vjet ka i pallati, po, E qartë. pallati i ri është. Po, edhe plus asaj, prishi banjon mren, unë nuk e disha, po kur u bloku, më thirri, thash unë prishi banjon mren apartamentit, e bo një dhomë gjumi, edhe ka ndërtu banjo tjetër që del jashtë në falë për nevoje, për të laje, për të gjithë, për dush, poshtë balkonit tjetër, kjo oborri pallatit. Ku ka bo vaki Odeta? E pas ka, Si ka bo vaki? e pas ka kthyer shtëpi private ai aty. Po, komplet, ku jetohet aty? E para dhe e dyta, komplet, edhe ka bo banjon po jashtë, po shif ma e madhja, u bloku putheta, po ç'është kështu, se nuk disha gjë fare që kishe bo banjon, kam shton, u habit aty e mora vesh. U bloku putheta, mirë po, se i ka prish drejtimin e pusetës ai, nga, ato tonët jenë të projektu nga arkitekti një lloj, e kupton? Ky ka lëviz nga turbacionet e ujtit, edhe u bloku sa s'kishin hudh njerëzit e hapi, ky është bllokoj po qa. Garazhi im, fal për shprehjen, është mush me fekale plot, lagja u mush plot me fekale, ju ftum urgjent ato të komunalës edhe në shkak ju. Pse o teta kështu do vuju? Unë i kam bërë me djersë valli. Mos mi ka pa njeri ato shtëpia. Ndalemi pak, e dashur Xhevaire. Këto ndërtime, çfarë viti i ka bërë ai? Këto ndërtime që viti ka bo? Po, Odeta, unë E di pse? me burrin po, uno? Se, po ta them këtë gjë, sepse në vitin 2019, nëntorin e vitit 2019, që ra i tërmeti i madh, Po? doli ligji që jo vetëm ndërtim nuk do bëhet shtesë dhe nuk t'jep leje më askush, por edhe rregullime brenda shtëpisë duhet me një leje të posaçme nga bashkia që të bëhet kjo gjë. Dhe sidomos Durrësi, që ishte qyteti më i prekur nga tërmeti. Ai kur i ka bërë këto ndërtime? Pas 2019-s? Odeta, me të drejtë. Jo, më përpara, sepse unë kam kohë që vujsha me burrin dhe risha në Itali. Nuk e di, nuk e mbaj mend. Me të drejtë nuk të drejtë dot, du të them eksakt, nuk e mbaj mend. Ky thotë e kam bërë ndërtu 2008-ën, 2008-ën, ky se ka ndërtu se ka qenë një korçar aty. Ka qenë një korçar, tamam me kulturë. Asnjë veprim nuk bëri korçari. Sa erdhi ky, erdhi me paramendim nga anej, se si duket kështu ka bërë anej Lushnjë dhe nuk e ka pranu, edhe e ndërtoi këtu ke unë, se nuk ishim aty, se po kishim aty do ndërtonte ai, po se lete gjatë vdek punim dhe ne, po kur gjatë botë, po si do shkatoj shtëpinë unë? E ku pse ai një çun e ka, nuk është gjë e keqe, ti unë nuk e di ta fmat madhe, çuin e ka në Amerikë, një e ka në Itali, këtë tjetri po e përgatit me çu ke vëllezit, pse do ta bëte dhomën e gjumit të çu banjo dhomë gjumi, po s'lejohet, se janë tubacionet e përbashkëta. Si lejohet ajo? Si ku jemi ne në kohën e qemotit përpara që u bëshin, më fal për shprehjen, banjo të në oborr edhe në sallon edhe gjithkuti? Jo, nuk prishet planimetria pallatit, Odeta, se Jo, po ke të drejtë. Nuk mund të zihet oborri i pallatit dhe ai të ndërtoj si i do qefi. Po pra, është gjynah, pse kështu bëhet? Edhe këto të bojnë në shfet edhe t'i japin të drejtë atij. Jo, është dhënë në shfet i madh, thot vetë ai. Kjo nuk e prish as Edi Rama, se unë kam marrë shumë lek. Vetëm një skualifikim ke. Jo, po foli Edi Rama që nuk e njoh legalizimin, ke ndërtimet pa leje, gjithashtu nuk e njoh legalizimin dhe ndërtimet pa leje ndërtuar në oborr hapësirën e përbashkët të pallatit në tokë të komunitetit edhe publikut. Ka thonë kështu? Po. Se e kemi ngjuar gjithë. Po, patjetër. Ashtu. Dhe nisi një aksion vjeshtën, prishjen e. e gjithë ndërtimeve që kishin zënë hapësirat publike. Shkova ke IMT-ja, jo, tha mu, sepse ai e ka fut, tha, në legalizim. Si futët legalizim, e ke gjuhë kryeministrin, thash? Ai jo, i herë nuk e ka pronë Ardian Turku, nuk e ka pronë private të trashëguar as nga jati, as nga oma. Ai është pallat, jetojmë në komunitet, është hapësirë publike, është pallati jonë që e kemi blerë metrin katror. Si ka mundësi, thash, ta fusnim atje në legalizim? Dhe që është ndërtim pa leje, dhe që është pa leje, thash, po nuk lejohet. Nuk lejohet, se është në vendin e gabuar, nuk e ka privat. Ai mu ta çote legalizim ku ta kishte pronë private, thash. Jo ke unë, të ndërtoj mu shtëpinë, thash unë, si që ka kjo dhe shtetin. Edhe po skualifikota, edhe ne e prishim vend. Kur shkova ke IKMT-ja, ke shku kot atje, tha. Po të skualifikohet, tha, në vend ne e prishim çka ka bo ai, tha, le të ketë bo çka ditë, nuk du me ditë fare, tha, se nuk lejohet, si e pasa nuk u banjën aty, ai, tha. Si e pasën leju, këto, tha, që të ndërtoj banjën aty. Si e pasën leju, se është antigjenike mi, Odeta. Ai del në banjo, më falë për shprehjen, se s'na leka, unë i marrë erën, ë? Se çu i bin se ka penxherën aty ai, banjo bëhet me penxhere, apo jo? Ra tërmeti, mu mu blloku dera shtëpisë, se atje ishim ne. Se jetoj se kisha burrin gjallë, me që vdiq burri, unë du të jetoj, kam fryt, se nuk jetoj dot, se mi dhe mbjellin, 60 cm është poshtë penxhereve të mia sanduiçja. E mbuluar me sanduiçe ajo, 10 metra e gjatë. Nga balkoni deri në fund, vetëm një pjesë e pallatit që nuk është e zanme, do me thonë e murit, komplet muri im është me sanduiçën, dhe që bllokim ajri herë, që s'mor dot frym, që vjera peshkut për verë aty është një tmerr. O Zot, më fal për shpejt, siç qelbët peshku identike kur është i njëjtëm, ashtu vjera, sepse ai edhe arnon rrjetet e peshkut kur i grisën peshkatarëve, edhe bën të reja. Mi po rrjeta peshkut kur hyn det, ka kryp edhe ma jo deti, ma erë deti, e kupton, erë peshku. Ai është peshkatar dhe e shfrytëzon atë ndërtimin për Po. Edhe dashi pa dashi rrjetët majnë erë. Po çka këshirat kam unë? A do në punoj ai? Po, punoj dyqan me qera, Allah dhe apo zoti miliarder u bos, jo në domin tem. Apo së shku. Ai ka dhe garazh, ka dhe garazh të shi, të punoj garazhin e vetë. E lejnë tjerët ta punoj garazhin e vetë, se ka garazhin e ka blej, ja bleu, nuk e di se nuk ja bleu një që është anglik duket. Po ta bëj ke garazhi vetë. Jo, Deta, bllokohet puseta, mu mushët garazhi, më del jashtë përdorimi gjithë fekale, të gjithë fekale është anti-higjienike, është epidemi e para, rrezik epidemie dhe e para rrezikon themelët, sepse garazhi im është brenda themelëve pallatit. Edhe rrezikon themelët e pallatit. Po e kam bërë me djersë me zemra ime, unë s'ma ka fa njëri atë shtëpi, e ka bërë çuni me pare gjaku. Është gjynaf. Të besoj, të besoj. Si të më shpërdoroj shtëpinë time me muaj në apartament? Ai është shtëpi private që ta bëj si mas qipit, kush ja do drejtën? Se e ja do korrupsioni, është Odeta korrupsion, i unë i kam dokumentet, korrupsioni i papam. Nuk kam lënë letër pa bo, nuk kam shkova në bashki, bëma dy letra dhe më pru përgjigjen, po e shoh është në shqyrtim. Kurse është në shqyrtim e dokument, unë, se lexuan ato të IKMT-s. Kur çova letrën tjetër, do shqyrtohet, po të shi. Ti me i letrën më thu që në me i përgjigje thu është në shqyrtim, kurse në përgjigje tjetër thotë do shqyrtohet. E she që korrupsioni është, nuk kam fytyrë me ja prish. Aq pare kanë marrë ato që nuk kanë surrat me ja prish. E Dhe bën shumë mirë që e denoncon dhe e bën publike këtë rast, sepse është skandal, po janë çudira shqiptare, në Shqipëri çfarë nuk ndodh. Dhe kjo është e tmerrshme. Po të shkosh atje, nuk e hap derën, se ka frikë se i del banjo direkt, nuk hap derë ai, as telefon nuk ngrin, edhe kur, në jo, Odeta, se unë fakt, se këto me të tjera, unë kam besim shumë ke ju, që do ma boni qoni deri në fund, sepse do ma sfali, vetëm këtë du nga ju, të ma boni dua di për njerë shumë, se po t'ja çoj IKMT-s, ajo prishet në vend, sidomos këto që po prishen komplet. Ne prandaj të dyja jemi në këtë live, që zëri jo të dëgjohet dhe ky rast të merret masa, sepse është, nuk e di, unë është skandal, të zësh oborrin e pallatit, të ndërtosh dhomë gjumi, të ndërtosh banjë, të zësh oborrin e pallatit. Të dali banjo nga apartamenti për jashtë pallat, s'është pa me në një vend botë, asnjë pallat, se lagja jonë është me gjithë pallate. Po hap sy, po asnjë pallat nuk ka banjo për jashtë. Si s'pjegohet kështu? Kush ja do këtë drejt atij? Ku lejohet dali banjo? Përfitoj pra se nuk kemi qenë këtu ne po pra, ndalemi pak. Ti ke qenë e dashur Xhevaire me të ndjerin, me burrin në Itali se kishte probleme me shëndetin. Ai gjatë kësaj kohe e ka ndërtuar? Po. Po mirë. Kemi qenë në Itali e ka ndërtu. Odeta, po kur qenë atje, po s'e lejsha, se unë po ta lej, nuk kam ftyrë me ardhë me kërku. Po kush e lin banjon për jashtë? Edhe kush e lin sanduiçin ke penxherja ime që më ka blloku komplet me erë peshku? Po s'e lej njeri në zemra ime, kush të lejnë? Po s'e lejsha gjallë kurrë në botë. E Po qartë, gjallë. sepse ti je në katin e dytë je sipër ti dhe gjithçka le të themi të dëmi të bëhet ty më së shumti se sa banorët e tjerë që jetojnë në katet më lart. Më bëhet komplet mu. Banorët e tjerë janë sipër, ai unë jam kat dytë, në kat tretë është një nga Anglia, rrim po në Angli, në kat katër është vllai im. Po mirë, pallati ka shumë hyrje. Askush nuk e denoncoi në atë kohë në polici kur ai nisi të ndërtonte, se nuk është normale tani se dikush në pallatin tim ku jetoj unë, të më zërë oborrin ku luan fëmija, e para jam unë që e denoncoj, le të jem dhe në katin e fundit. Jo, nuk denoncoj asnjë se ai është një mashtrues, një poshtër që s'ta merr mendja, e di si ja bëj unë, se më thonte halle, prej kalamoj vetë vllait, se thuj që kalamoj të vllait në lagjen halle, unë thote lagja halle, e kupton dhe mua më të sene. E di si i mashtrojnë këto thuj sonte, o të keqen vllai ty, do një bidon voj ullini, do një kile peshk, nuk fliste asnjë. Vetëm unë se domi ma ka bo mua, ai nuk e ka bo tjerëve. Po mirë, tani. Ai, zot, se oborri jonë Odeta ka edhe kështu oborr, do me thonë, edhe kështu, edhe komplet përballë. Mi po ai ka zonë atë oborrin ke pjesa ime. Po si e zuni, tu habitshe. 20 metra të gjatë sa është pallati, se 10 metra është ajo, po ka 10 metra tjera që e liruan, se i mëtoja dhe e liroi, erdhi komplet me hekra si n'burg, e sigurume si e blindume me një derë shine që e hapte kollaj. Nuk u të me kur i bishim zilës ne me dy kamera, po me dy kamera se ka lek të madh aty ai se ka gjithë paret, se me 600.010 peshku. Edhe me kamera aty edhe i pa të blloku komplet, kur i bishim zilës ne nuk e shifshim kur hapte derën. Kështu që hapte derën i thoshim ne, nuk e shifshim. Aq shumë të blindume. Kur shkova ke i mëtojani, sa kështu dhe kështu erdhën ato. Unë isha në penxhere, po fajin që nuk zbrita poshtë, po thash do bëhet gjurulldi dhe do ma lejnë. Edhe tha, ka ardhë zonja është anku, tha filonja. Po thaj, po, si e ke ndërtu ti këtë, tha? Po jo e ndërtu, me i qik dokumentin e, tha? Jo, s'kam dokumenta. Po si e ndërtove ti, tha, kjo është ndërtim pa leje. Jo, po, shko ke i lirë ngreci, tha, bisedo me ate. S'kam punë e Lirin, më tha, unë kam punën teme, unë punoj më të, tha, Liri është kryetar komune. Vetëm që nuk disha ta incizojsha me telefon, nuk di, nuk e di telefonin që ta fiksojsha, kupton? Po. Edhe nuk e di zemra ime, se po ta di unë e kisha bërë në vend. Po, edhe çfarë ndodhi më pas? Atëherë tha, ti do prishësh nga kjo këtu, edhe këtu, si pas ke blloku gjithë rrugicën gjithë pallatit, jo, s'të le njëri sa gjithë oborrin e pallatit, nga këtu do ta prishësh. Po që se ajo, po që se ajo do ankohet, tha, dashe pa dashe do prishim në këtë, dhe heqim bukën e gojës. Mirë, tha, prit një minut. Hyni aty se qa i dhonë dorë, se qa bëni, lek, edhe një ku e ke makinën, tha. Ishe një makinë gri dhe një blu, mere makinën. Ai s'foli fare, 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 se që bojshin këto sa herë, shkojshin dhe vetë, kur shkojshin më anku, ka shkoj që është anku, i ipshin pare, i ipte pare prapë ky. E ripërtrinte prapë atë ryshvetin, se ato e kanë zhvatë, e kupton, po që pa i komun, edhe kështu që të shti, edhe që bëni, kur shkova u ankova unë, se kam dokumentin, komplet që të zbrut, atë e ka bo, e ka fut legalizim në 2000, një minut, kur e ka fut legalizim, 2021 duket. Po. Po. E kam dokumentin këtu, po si sa maj mend se 2021, rreth vitit 2021 për legalizim. Por ndalemi pak, ti po më tregon që sa herë që ti ke bërë denoncime, kanë ardhur institucionet përkatëse, ky ju ka dhënë para dhe ata kanë heshtur. Kanë, po, kanë hesht. Ballafaqohem, po të ku të dush ti? Në ato unë ballafaqohem se ato që them maj përgjegjësi penale dhe morale janë vërtet të gjithë, Odeta, unë nuk thej se nuk jam fëmijë. E kupton? Është një korrupsion i papam, i papam. E dashur Xhevahire. Po, sepse nuk kanë drejta, ato do t'ja prishin në vend, në vend me Odeta. A leje ke ti po, një ta morë, një ta prish, apo jam gabim? Është kështu? E qartë, e qartë. Si ka mund, mere prish këte edhe i thona ti mere prishe. Nuk edhe i këmëtoja, i mëtoja vetë, po mere prishe ti, me lezet. Edhe ai hypi me karrike, vuni ustajnë e prishi, ato hekët e gjithë i futi aty në garazh, edhe këtë tjetër ma e po që se do ankohet dhe do ta prishim, sa se. Se heqim bukën e gojës, thonë. Lu beberin e Po ça, punës. Ai hoqi vetëm hekurat rrethues dhe ndërtesën nuk e prishi. Jo, fare, fare, vetëm hekurat rrethues. Se bate mu fare ashtu. E kupton, se ishe, unë po them e blindume si në burg. Gjithë oborri pallatit, kush ta jep drejtën ty? Kush ta jep drejtën? Tmerrshme. I vashtonte mu zemra ime. Xhevahire, Edhe dua të të unë i kam pyes. dokumentet. E qartë. Unë i kam dokumentet aty, kur e ka fut, edhe përgjigjet që kanë dhënë ato, edhe Nga i institucionet. votoja, e ku di unë, i diçka i kam gjitha të rregullta aty. Që jam anku edhe në bashki, Ke shkuar kudo, e qartë, e kuptoj. Ke shkuar kudo dhe je ankuar dhe akoma nuk ke marrë një zgjidhje për këtë çështje, por dua të të pyes, në momentin që ti u ktheve nga Italia, u habite kur arrite para pallatit dhe pe ndërtesën. Po, u kthym nga Italia, nëse rrishim e 3-4 ditë tunja dhe ikshim prapë se u dote në kontroll të mjekut, ai nuk duhet u largojshim. Po. Kupton, Odeta? E qartë. Po, visha se e kam çunin tu i bëshë në shërbim divorcu edhe kishe një fëmijë. A, e kuptoj, një fatkeqësi që i ka ndodhur djalit. Mirë, nuk është as i pari as i fundi që divorcohet. Edhe mbas pa dashje, Odeta, do visha se s'bën për 3-4 ditë një javë. E kuptoj dhe ikshim prapë ne. Ikshim, se Po pra. do ishin kontroll mjekut burri im. Po kur ti vije herë pas here në Shqipëri dhe e pe që ai po ndërtonte, pse nuk denoncove? Jo, ai e kishte ndërtu, kishte marrë punë çdo gjë. A, po Edhe i ti- thot burri im, Ardian, thot, çe ke ndërtu ti, thot? Tho, jo, kujtim, thot, se është puna jo. Po ma prishë urgjentisht, thot. Le që unë nuk flas dot, thot, se më merret fryma, mu bllokoke frymëmarrja, nuk rrit aty burri im në shtëpi. 3-4 ditë që vishim, rrite mund ke lagja, i shihte gjithë pallati aty, se nuk u merrte dot, nuk u mushte me ajër, se ishe i bloku nga sanduiçja komplet. Mi po zemra e bllokonte komplet, ai dote ajër, edhe dilte në lagje në rrugë. Jo, do ta prish unë këtë kujtim, po s'keti unë do ta prish, jo, do ta prish se s'bën, thot. Unë nuk kam kohë me u marrë me ty, thot, se ne ishim atje, Odeta, se për ta ndërtu, është e kollaj, e ka menu këtë gjë ai. Për ta prish, s'prishet mos e dy me pare, edhe është e vështirë, edhe që ka shumë e vështirë. Por E ka menu këtë gjë, e ka menu shumë kollaj. E qartë, Xhevahire, në momentin që ti vetë u përballe me komshiun që kishe vite që jetonit aty, Po. çfarë i the dhe çfarë të tha? Edhe i thosh, thot, do ma lesh to, do ma lesh dhe 2 vjet të paguaj muj për muj nga 500.000, mu duke çuditshme, si thosh Ardian, ma le dhe 2 vjet, thot, të paguaj muj për muj nga 500.000. Jo, thosh, unë dhajat e pension që kam. Lejun ty këtë, thosh, domin e shtëpisë teme, thosh, lejun ty për 500.000, për që tu lekët unë e kam blerë me miliona këtë, thosh, jen vetë ti Ardian, ma prishësh, i tha burrim, ta prishësh urgjentisht Ardian, tha, mos më lo, tha, se mezi po mushëm me frymë. Edhe ikshim ne, nuk ishim kohë ta ti bishim mbrapa, se po kjo do ishte. Unë kam një vit që për pëlitëm dhe nuk po e prish dot. Pra, ai të ofroi, le të themi, 500.000 lekë çdo muaj në formë qiraje, që ti mos të denoncoje dhe ai mos ta prishte atë godinë për 2 vite se i duhesh për punët e tij që merrej. Ti e refuzove. Për 500.000, po. Po ç'e du? Unë e kam blerë miliona, atë ç'e bote 500.000 që nuk do të ju shpinë teme? E qartë, e Jo, qartë. zemra ime nuk e du. Nuk diskutohet. Po, nga Jo, i- atë që kishte bërë. Po ka bërë të shi, e bajon e ka bërë të shti shumë, do të thonë, mund ta ketë bë, nuk e di, Odeta, mas ti objektit se mos se s'ka mundësi ose bërë dhe objekt, nuk e di bajon, se s'e kam pa, nuk e kam pa se ka fut ka objekti më, nuk e di. Vetëm kur u blloku puseta që e morën vesh, Që ai ah, janë kishte se shumë. bërë banjo. Pas ke bë bajon ti këtu, i forti, bajon këtu për jashtë që thoshën, për njerëz blloku puseta. Urgjentisht është me ne prishe. Nuk prishet më kjo punë. Kjo tha, unë e kam bërë dhe nuk e prish më kurse, unë kam dhënë pare të madhe. Ju sot jeni në konflikt me fqinjin. Po, konflikt patjetër. Konflikt patjetër. Patjetër, Odeta, o konflikt. Në atë shtëpi kush jeton sot? Askush? Asnjë, se unë jam këtu tash, se nuk jetoj dot, se unë jetojsha me burrin aty. Po. Burri im, unë kam frytë tash të flej atje. Pa mu prish ajo se kur i ra tërmeti, na u blloku dera. Na u blloku dera dhe nuk e hapshim dot, se u deformu. Një komshia jon, si për kat 5, i puna me shoqja në bankë, thot, kujtim, thot, ta hapun derën. Po nga do hysh, thot, ua, thot, ka ajo që ka ndërtuar djali, thot, po si ka mundësi, thot, kujtimi, se janë grilët, po e hap këshive, ti do ta hap. Kur ka dalë ke dera ime, një habit, e hapi me grila, me gjithë, dhe e kishin me grila, hypi ke sanduiçja a djalit, kollaj se 60 centimetra është poshtë penxhereve të mia, komplet penxherët. Do me thonë, nga 3 dhoma kuzhinë që ka, se penxheret gjitha dhe i kam unë, balkon dhe penxhere, komplet. Ai hypi edhe e hapi. E shikon sa kollaj hypët? Po hajduti nuk hypët mua ty, Odeta? Si do flej unë aty? E qartë, e ke frikë. Po kam frikë, nuk diskuton që kam frikë. Kam frikë shumë bile. Por, Se atje është dhe lagje drogadiksh, ë? Gus huj atje ke lagja jonë ty kalu i morën vasën e Florinit pallatit si për këtë të kaqë. Vërtiti gruaja u sa pse puti qafën. Tmerrshme. E qartë, kuptoj, frika jote për të qëndruar e vetme në atë shtëpi, sidomos që dhe bashkëshortin e ke humbur nga kjo jetë. E para, e dy, Odeta, të gjithë katët sipër, plena që hudhi, një do të tregoj se kam xhiru sa i kishin udhë ke kjo, i kam filmu jo unë, po mora që unë e vllai që filmoj se unë nuk di fare ke këto gjojna, jam ignorante ke celulari, kanë hudh plena që hudhën aty, mickonja, miza, ere qelbët që vjen, kur hapun derën e balkonit, nuk dilet. Po si? As nuk hapun. Komshit që jetojnë më lart i hedhin plera nga balkoni dhe bien aty? Po, nuk e sanduiçja, po. Wow. Po pse ashtu do jetë unë? E di qa ere që vjen? E di qa ere? Mickoja madhe, miza madhe nuk hapët dera balkonit. Nuk jetohet, nuk jetohet në shtëpi. Është e tmerrshme. E qartë, e kuptoj. Dhe që në momentin që të ka vdekur bashkëshorti ti je larguar. Po. Nuk fletë. Bile do ta shohësh po që se unë kam bërë ca meremetime aty në shtëpi që u deshën. Është shtëpia rrëmuj siç janë plaçkët shumë në shtëpi, nuk shkoj dot se unë jam me skoliozë shtyllë Oh. Edhe bëj një punë dhe ulëm, nuk kam mundësi të punoj siç kam pas punu, bëj një punë dhe ulëm, se kam dhimbje, e kupton, Odeta? Edhe është puna që unë nuk mund të shkoj për ditë edhe të vi, se nuk kam fuqi, rruga më lodh shumë duke ecë. E para dhe e dyta, nuk mund të vi dot edhe pensioniste, jo? Rruga do në 4000 lekë skuarc, se unë për të flejtë sa nuk flej dot aty. Kështu që as shtëpisë s'kam pastru. Fare, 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 fare. Është rrëmuj gjithë plaçkët mes shtëpisë. Siç është rregullu me gëlqerën me ato, ashtu jam me llaç. Pra, prej vitit 2020, kur vdiq bashkëshorti, ti je larguar nga ajo shtëpi dhe ke shkuar në Kavaj. Jo, vetëm se shkoj, e shoh, e hap edhe vi. E kaq. Dhe më vjen keq të mos jetosh dot në shtëpinë tënde për shkak të këtyre problemeve, është skandal. Por në Kavaj ku jeton, te shtëpia e djalit tjetër? E djalit tjetër, kjo është e këtij çunit, po, e djalit tjetër, kjo shtëpia, kurse ajo është e atij. Unë jam bashkim familje, me këtë jam i ndam, po jam bashkim familje kam në gjendje civile jam me djalin tjetër, në atë të Durrësit. Je me djalin tjetër. Po djali që ka shtëpi në Durrës ku jeton? Puno? Djali që ka shtëpi në Durrës. Itali. A, ka ikur në Itali djali. Jam vetëm po, është në Itali, po. Dhe ti jeton me djalin tjetër në Kavaj? Po, unë jetoj në Durrës se shtëpia hapët, e kupton se ka jo, nevojë për. E qartë, ajo shtëpia jote, por po, ti po të shtëpi po. Vetëm që shkoj e hap, shkoj e hap me një fjalë kështu edhe e ajros. Po që të ajros është vlerë e qelbët shumë prej plenave. Disa hera i ka dhënë në njërit në i lek që i ka fshi ato plenat dhe i ka vënë për tokë. Dhe unë uroj dhe shpresoj që zëri juaj të dëgjohet Xhevahire, të dëgjojnë dhe institucionet të reagojnë, sepse është një skandal, të ndërtosh tualet WC në oborrin e pallatit, unë herë e parë që po e dëgjoj. Të vish ta shohësh ndoshta nuk besohet. Unë i kam parena, hajde të habitesh, do binohesh ta shohësh banjën mu në oborr, që s'ka bo makinë njëherë. Nuk ka bo makinë, ta bllokohet puseta, është e përhershme, Odeta, është e përhershme. Bllokohet puseta se ka deviju nga tubët tona, të banjove tona, që i ka projektuar arkitekti se ne kine bedevi gjithë banjot, një drejtim. E qartë. E dashur Xhevahire, ke një mesazh për fqinjin tënd që të ka bërë këtë dëm? Sa i vetë është i përfituar, ka përfituar me ato që ka bërë. Ke një mesazh për t'i përcjell? Po, ka mesazh ta prishi urgjentisht se do bëhet nomi, Odeta, më ka ardhur aty ku s'bano. Edhe unë, se jam edhe smume, të jetoj edhe unë ato ditë që më ka met, se më ka dalë burri jom në Xhevahire, e ka prish djalin. Jo, i ka thonë, do vi ta prish unë. Më del ëndër vazhdimisht, Odeta. Edhe te zosteni e kishte dalë. Do ta pris se s'bën, e kam amanet në se burri tem aty do një shpirti. Kështu që unë atë do ta pris se s'bën, e kam amanet sepse burri im vdiste për atë shtëpi, për Durrësin dhe për atë shtëpi burri im vdiste. E do të shumë. Dhe mesazhi për ne më tepër e bleu çuni atje se vdiste për Durrësin im shoq. Se thotë dal breg detit pushim me ajër Xhevahire, këtu ka ajër Durrësi si do që të jetë, dal këtu ajër ose. Afër ka. Po, edhe prandaj u ble ajo shtëpi. Jo, jo, mesazh unë aty, mos e diskuto. Mos e diskuto. Por ja ka bot kjo. Institucioneve ke një mesazh? Institucionet të punojnë ashtu si është për të punu me ndershmëri, mos korruptohen, mos marrin lek, se fusin konflikt njëri me tjetrin, se do bëjmë vetëvrasje, se është puna që për me bë njerëzit vetëgjyqësi, nga këto padrejtësitë. Këto shkojnë në zyrat e shtetit të punojnë me ndërgjegje, mos shkojnë për të vjedhë edhe për të marrë ryshfet, se për ne paguhen, i paguan shteti, janë taksat tona që marrin, të punojnë në se nuk e di, nuk e di. Odeta, nuk kryhet asnjë problem. Nosha nuk besohet. Kudo që të shkosh nuk punohet. Jam bindur kur kam shku ke bashkia Durrësit të vishin punonjësit nonë e gjys. Hipshin sinjal që u paraqita dhe ikshin nëpër kafe hypshin makinë dhe ikshin, unë kam ngel pa men sa m'iku dhe truni. Harrova rrugën e shpisë. E harrova, është turp me thonë. Gjeta një burrë plak i thosh i thosh roja këndonte kongë popullore, policia e bashkisë u përtypte me çamçakiz, Dëgjo, ke qenë nëna, thash, mos e fëmija ime, mos u përtyp, se është turp. Le një, më le një shije ti dhe ti je polici bashkie, thash, përfaqëson bashkinë, thash, është turp. Nuk foli fare, nuk i erdhi mirë, po nuk foli. Edhe kur i thash një plak të lutem, i thash unë do më drejtosh një çik deri ke muzeumi, i thash se humba rrugën e Durrësit, thash, humba rrugën e shtëpisë, se u shokova nga bashkia, nuk u punonte fare. O po ti s'ke pa gjë fare, është ma keq, tha mu. E tmerrshme ti, Odeta, e tmerrshme. Edhe gjithë çuna dhe goca të reja, shumë, nuk e kanë ndjenjën e punës. Jam habit, jam shoku. Këto të ri sot nuk e kanë ndjenjën e punës. Me çka pa, jo. Kryetarja e bashkisë nuk pret fare, se të gjithë rrethet pret një herë në javët kryetarja e bashkisë duhet të presi. Apo s'është kështu? Qytetarët për ankesa dhe problemet. Po ka marrë votën nëpërmjet nesh, mi zemra ime. Është e detyruar të na presi, se po ne votojmë. Do thojmë, po s'votove nuk ke drejtë kërkosh drejtën tate, ne votojmë për të kërku një drejtë një padrejtësi. Po kështu, unë s'e kisha provu, s'kisha pas ndonjë hall. Është hera parë. Po mos paça kurrë, le që s'ja arri hallit, se unë jam smur, se s'di se sa shkon. Të shkuara dhe mos e mendo dhe mos e thuaj këtë gjë. Faleminderit, po që nuk punohet me këto të ri. Xhevahire, mirupafshim! Mirupafshim, të puth fort, rrofsh faleminderit shumë shumë. Mirupafshim, rrofsh faleminderit shumë paç gjitha të mirat o Zot të dhëntë Zoti gjithë ato sikur më hoqe një mërzitje nuk e di. Më vjen mirë, më vjen mirë që kjo intervistë ndikoi të dha energji pozitive. Mirupafshim! Faleminderit shumë, mirupafshim, gjitha të mirat. Të puth fort, si gocën time, të keqen të dy, shumë faleminderit. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite, live ora 10, jam me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër. Mirupafshim!